U rikthyem në studion, ndërsa tani që shë thashe dhe Majrët është koha për Donjetën, do të flasim për showbizin e po ashtu për çka ka në rjetë. Ma dje kemi bua dhe një eksperiment vogël, kësaj rrëdhe, kemi publiku një fotografi në rjetin tonë social në Kanal 10, pikrësh me temen që Donjeta ka zgjedhë me diskutu në çka ka në rjetë, që janë mallrat serbe, që ka thonë edhe dje, ka premtu dhe ka moj premtimin, që një fushat ta mund që shdove, që i bon premtimet. Edhe kështu që disa prej komenteve që janë realizuna atë fotografi në atë post, janë shkrujt, e di që ka post shumë, bi 300 ishin, ta shë e pashë dhe majrët, por disa prej tyne i kemi zgjedhë dhe kemi me ledzu, e kështu që Donjeta shpesh kemi me bu këta. Bon. Ta shë qytetarët. Kemi mi përfshi krejt ata cilë vesh për në ndjekin në emisionin e mëngjesit, me pas e shka po mendoj me tema tila, ju vetëm me këtime në cilën sot e kemi zgjedhë në shka karjet, kemi diskutu edhe në showbiz, situata cilat vesh ndodhin edhe jema aktuale, edhe me pa mendimin e njerëzve se shka po mendoj. Me kemi pa që vazhdimisht i komentojmë reagimet e njerëzve të tjerë, ose politikanve, ose diçka tjetër, shtu që mund t'i komentojmë edhe komentet atyre cilat vesh në ndjekin qëtë mëngjes edhe jema bashkëmenire. Po, në faqen tonë në Facebook edhe në Instagram, fakt. Po, mas pare, para se me dojtë ajtë diskutimi edhe krejtë kjo deklarata, kështu të themi këgja e madhe cilën veç është bua dhe është diskutu dje, sot po shkojmë pak me showbiz edhe që milion pak hapsir matë madhe edhe e diskutojmë pas taj. Kështu që, sot po shkojmë qëtë me argëtu situatën, tani shkojmë me ndrojmë pak. Hajde, shumë. Kur të që regjia veç është gati, na fillojmë e fëtën e parë në showbiz edhe e diskutojmë se qka pëndodhë. Në dalje e kemi një fëtë të shpëshojmë të Majkit edhe Meritëm një Kiqit, për diçka që kam bu një përshqipje është se kishin postu një story të dy bashk, edhe po e shufmi që tashmë në dalje është ajo fotoja e cila shkruhet për cilën parti do të flasim në intervist, dhe me thonë, tash së shpejti, Meritone që i kemi diskutu që të të bëj atë emisionin e vetë në Top Channel, e ka me repartista ose në diçka tjetër, ose një format ndryshe, po e shufmi që është po njëti si herën e kalume, po, dhe me thonë në këtë story, po e shufmi që po diskutuat ende këto partit e PD-dit. I marri një këthejnë tash në hajgore. Po, edhe që dhe me thonë tashmë të shufmi si që ka pëndodh me Meritonin, të shufmi që ka pëna bjen qëfar emisioni ka në mendje, apo do e kitë kështë emision... Do të të majkë në pas ka mësafir të partë, qësh përshihet. Po, qësh përshihet, fatë, po më duke që e Meritonin e pas ka në emision, e si iftuar i parë, edhe të shufëmi se a ka me pas formatin e njëtë. Po. Si që ka bua ta me repira, me kong, treja, publikime, freestyle, e këtu gjana, apo veç si mësafir shutë fëtu me pykje. Më ndoj që gjaj formati shkën mas shumë të Meritonit, me dalë pe që ati formatin base edhe e kish hup atë hien, base që ka, që është ma unik me qatë emision, që e dim që ka qenë pitë parve që e ka njësë dhe definitivisht kanë zirë shumë artista, po, gojgjatë sukses. Don Gjunin është një prej artistave cili ka fillu kështë suksesin e timin, a me thonë prej emisionit të Meritëm një Kiqit, kështë që ta është të shufëm, më s'pëna bjene edhe naj repartisë kështë në Shqipëri, ma si veç është në Top Channel. Hajde shkojmë e shufëm i fëtën tjetër edhe e diskutojmë e fëtën tjetër. E kemi Rozalotin, e bashkë me Rozalotin është edhe një fëtë tjetër, ku e kemi një ishprej banorve, Gjonatanin, e që tashme ishte ekskluzive që Gjonatani bashkë me Rozalotin janë një lidhje. Wow! I kemi edhe dy fëtë të publikuar në Instastorin një të Gjonatanit, është kjo fëtëja e Rozalotit, që po e shofmi tashme është kështë të themin ato vendet hapsirat ku veç jam disa prej parashutistëve, e dim që Gjonatani është parashutist, po e shufmi edhe storin e Gjonatanit edhe që e shufmi që është në ambientet e njëta, ku është edhe Rozalotit, edhe më duket janë në Gjirokoster, shtu që si pas informatave dhe krejtu rëthonave të dhe rria që kemi marrë vesh, Gjonatani dhe Rozalotit tashmë janë në një lidhje. E qëka nëseve që ka shku me bo një lëshim? Ju, edhe unë e rekomendu këta, po ishte edhe një video e publikume, që për momentin nuk është, e kam këtu, por që mundëm me po unë edhe ti. Hajde. është kjo dura më zdra buëm e Gjonatanit, që veç e kishin aludu, edhe një istasori të pyqë se kujna të shku ose diqka tjetë. Hajde, a mujna me këty ka kamera pak që të dhe njetë? Ta shikëthejmë për pak.
nëse veç është kamera offer, për shoot me vitja, ku është tura. Nga dullën dhe fjallë. Ska diçka, nuk e diçka. Që që veç për konfirmim, dhe me thonë tash më përti. E regjia, po pisër më një. Grup, grup, vajtës. Edhe, dhe me thonë tash për edhim që që të shka është konfirmu, në bitë atash me konfirmu edhe qifti kështë të thimi. Rozaloti edhe Gjonatani që jenë bashkë të dy në një lidhje, edhe të shufmi si qka për në thuj. Fakt, që t'ju shkaj mirë, nuk e kësha me ndu, sepse Gjonatani me paka të sot a nejtë, nuk po e dokë shumë tip i qetë diqysh, i kundur ti të tajleshtë me rozë dhe një vajtë shumë energjike diqysh. Edhe unë kërë pash nuk është që mu besu, po kërë pash edhe disa fatë kështë qeve që kishin bledi, kishin krumbullu, e ditë në që të shë sako. A minjari kishin hi ka diqka në nërmjet tyne, kështu që të shufmi tash nëse veç nga konfirmojnë qiftim. A të shkujmë me fatën tjetër edhe e shufmi edhe fatën tjetër. Është Sara Hoxha e që tash më e kemi në dalje, ku është një storje të cilën e ka publiku Sara bashkë me Pujnë, e që pëmdu këtë tash është shvendus plëtsisht nga Kosova, është turi këthy në Shqipëri, edhe është kjo storja e cila veç të regën që tash më me Pujnë se bashku të t'ke një shtëpi të rejë së shpejte, edhe shtëpia më duke t'ishte në Tiranë. Për shumë edhe si duket për një me, ja paska e vullën darjes me ledrin, edhe s'ka diskutim për dërisa darjen ato fotografi. Definitive shpo, kështu që tashme më duket Sara e për kushtu me shtetimi veç në daj pojit, edhe asë në i situatë jetër nuk është që për bëva për shtypje kështu, që me thonë që e kemi Sara në një lidhe ose diçka tjetër, nuk është që kemi pasë në një diçka. Hajde shkojmë. Kur për e mendoj, nëjse e patën më huqin kështë ka qenë Sara në ato. Në një vidjen, edhe vidjen që është publiku, po që nuk ishte Sara. Dule dhe e tha vetë. Hajde shkojmë me fatën tjetër edhe shufmi edhe fatën tjetër. E kemi një Tala Tifen, po e kemi edhe një fatën. Kida. Nuk e faj. Edhe u bona gati me thonë, hajde që ka kida se mëti nuk e kemi pas, po. E kemi edhe një fatën tjetër të Elvanës, edhe ju më pa do që i ku marrë të dy fatët, për arsye sepse Zdia Kepa ka do lista e rëtëshës edhe Elvana edhe Nita ishin dy pejkuntareve cilat me ndohet që mund me përfaqësu në Eurovision. Stine ke Monday, duhet me qenë këtë gjengorë. Më duket, edhe kanë kemë kështë ato këngëtarë. Këndo e mëra në shta që ma shumë të njohur sësa i kemi pa herave të tjera, kështu që pëm duket këtë herë ishtë një garë kështë gëgja e... Për Nitën edhe Elvanën ishte hera 2 që po konkurënin, kështu që për Eurovizion të shufnë. E ne që është kua që tash me marë Elvana? Hera e parë, më duket ka qenë... Guptimin të edhi që shkojnë në RTS, me ndoj që Elvana ka me marë kësaj radhe të pas parasysh që herën e kalume të se ka njep, ka pas shumë diskutime. Po, e ka marë Arilina, ndërsa kësaj herë të shufnë ndështë ashtë Elvana. Ose, a kam nësirë një kongë ritmike si herën e kalume që ka konkuru, a në baljatë që imi mësu mi pak shto konkuruin vesh me baljatë në Eurovision. Hajde shkuj me fatën tjetër edhe e shufmi fatën tjetër. E kemi Marinën edhe Geto Gjizën, ku të fundit i Lara Zdjake, po që jënë diskutu për një ndarje. Po, dhe me thonë, Marina e ka bukësht të një sëqarim edhe krejt për këtë situatën e që për e lecoj unë si qka ka thonë kështë të temi Marina. Edhe Marina ka thonë që nuk është që kam një prishje me të dashërin të emsi që është full në për media edhe letë plasin të gjitha ta cilët përnashohim bashk. Është një fjallë të cilën veç e ka thonë Marina në një prej emisioneve kështë të temi në Shqipëri edhe nuk është që e ka pa lajmet cilat veç është diskutu si pas Marinës për një ndarje të mëndshme me Geto Gjizin. Por që në mindi ka pojlojme? Jo, në mindi tha që po e di që tashme veç po flitet, letë pjasin ata cilë përnashojnë bashkë. Në këto nuk e besaj një se me ku hiku dhe në rjetë sociale i ke po. Të pak të një herë, pa dojë. Ka njep edhe disa sinjale kështë që me u bo mu për pojlë pashkë. Shumë e vërtit. E dim që e bojnë shumë shpesh qiftet e showbizit për të sen. Hadi shkojmë me fatën tjetër edhe e shufmi edhe fatën tjetër e që pëm duke të shte fundit për showbizin vendur. E kemi Gjulin, Gjulin më duke tash vazhdimisht kemi me pas diri sa të zbulu ota i misteri të dashurit ti. Një emër e cilin e kishte zbulu dje është
Gjerte, i të dosht, i të soj. A këqyre në Instagram? Po, këqyra, por që nuk është që zbulua. A, nuk jam followa në Isana? Jo, ndo shta më të beposu me një emër ndryshe, thash, nëse veq e zbuluj më së t'i qka tjetër, por që thash të shofë. Që ka të regu emre nuk siguru që mos me e gjithë ato? Po, edhe anë e menduva për këtë arsye, ishin disa djemë të tjetë, po nuk është që më duk që ishte aj, që që të shufëmi tash, a do nga zbuljoj kështu krejt, ose kena me zbuljoj, në që përshëm të zbuljohet, Gjulli nuk a ku iti në medjave, tash vazhdimisht të e pas parasysh që dhejti zbuljohet i doshëre, do e kemi kështu në qëndër të vëmendjes. Hajtë të shkojmë të showbizi ndërkomtar, tash dalim të aj showbizi ndërkomtar, edhe të shufëmi si qka ka pas edhe në showbizi ndërkomtar. E kemi Beyoncé, edhe është po kjo fëtja cilën e ka publiku Beyoncé, po diçka që ka më puni për Shqipje, komentet i kam këthy në gjuhën Shqipe, që mi po njerës se që ka kam komentu, janë komentet cilat veç ju kam bu drejtuar Beyoncé, edhe ka pas komente këgja shumë negative. Është një fëtë cilën veç e kemi tashmë përmduket, po është kjo fëtja, edhe që janë krejt komentet dhe me thonë cilën veç i kam këthy në gjuhën Shqipe, por që thuet, je e të meruar, shëndet Dilara. Shëndet po që të gjithë. Edhe ka pos shumë komente të tjera. Gjithashtu ka qenë një koment cilin e kishte marrë vëmendje, faleminderit Beyoncé, që dhe më thonë e ka shti në kolapa dhe ka thonë të lutëm lere familje time të qitë, të shkaj ose të qitë më duket. Edhe dhe më thonë që mos të mirët me këtë të lojë zdojte, por që dhe më thonë, komentet ishin plëtsisht negative prej fatës cilën veq e ka publiku Beyoncé. Beyoncé e ka marrë të porzën rrjetët sociale, po shojmë që edhe followersat për ju heke nga gja shumë dita ditës, edhe këto komente, dhe sa të zbardhët rrasë, sigurisht që me po nëse ka qene përfshime, ose jo, kjo ka me ndodhë, kjo është fuqia rrjetët sociale dhe njerëzve, dhe ndjekësve, fansave, ma dje, nja të dojnë, nja të shkatrojnë të ra. Po, shtu që tashmë për shufëmi që për Beyoncé nuk është një periudhë këqa shumë e mirë, por që po besoja dhe në banë. Ati shkume fëtën tjetër edhe shufëmi fëtën tjetër. E kemi Justin Bieber edhe është po Hailey Bieber cilin e ka publiku po këtë storje për shufëmi tashmë në dalje. Edhe Hailey ka full për fakt mardhënjen e Justinit, se si është Justinit në këtë periud, se për një me është diskutu këtë shumë situata e Justin Bieberit, edhe për shufëmi në storje, mund e ka të regu, si që është tashmë në këtë ku, edhe nuk është në situata shumë të qia, edhe Hailey nuk është që i ka largu fakt nga në kjo situata, e ka bu edhe një reagim për këtë në gjarën cilën veç tashmë është duke u diskutu Justin Bieber, edhe që ka thonë që gjithë situatë cilja tashmë pëndodhë me Justinin nuk është ashtu si që e mendoni. Edhe ka publiku po këtë fatën të cilin e pomë. Justini është në gjendje shumë të mirë, nuk është që po kalën një periud të keqe psikologike. Ka thonë Hailey Bieber. Kështu që Justini tashmë nuk është që po e përjetën shumë rëmë, po më duket i ka dalë krejt ajo qka ka pas në mendje për me thonë edhe tashmë është në situatën më të mirë edhe më të qitë. E kemi edhe një fatët të fundit edhe që e kemi një ndarje të Kanye West edhe Bianca edhe që për mduke tashmë ndarje atyre. Është finale. Finale edhe nuk është që ka diqka. Kanye West për mduke së pizgjati shumë të lidit. Edhe kje e fundit si dëma se i të iqë, por që kemi shumë pak që jenë bashkë. Mduke të ka veç 6 muaj më s'ka pojmë sa e poshë. Ishin vetëm 6 muaj bashkë edhe me herë në përfundim të ndarjes. Të ta 6 muaj. Po, tipër. Për edhe të pas parasysh situatën e fundit që veç e ndesh kështë me Kimin, kështë që për qëta ndështë edhe është diskutu ka 6 muaj lidhja tyre. Këto ishin në showbiz Dilara që kemi pas vendore dhe ndërkomtarë. Mirë, Donjeta, shumë falinderit për showbizin. Tash më duhet me së përprisi me dalë të e qka kërë vjetës.